fjalë të ndryshme. Pa unë bërë shumë ku, po e prezentoj edhe musafirin e parë për sot. Me mua këtu është një djalë i ri në mosh, i cili tashmë veç se është bërë viral me këngën e tij të fundit, artist, këngëtar dhe shumë çka tjetër në mes, do të na fletë sot Londrim Mekaj. E në vazhdim e ndjekim së bashku bisedën edhe atë se çfarë ka për na treguar ai. Londrim, mirëserdhë, shumë kënaqësi me të pasur në studio. Përshëndetje, mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Po e nisim ndoshta pak me ty edhe me fëmijën tënde dhe më na tregu tani pse fillove pikërisht të merresh me muzikën. Okej. Okay. Pra, dhe me thonë, qysh i vogël, e kom pas një pasion të tepër të madhë për muzikën, ama deri vonë, për një me nuk e kom ditë, kështu 100% se a më pëlqen, dhe me thonë, qashtu qysh, ose qashtu qysh e shovetën. Aja vlenë të ndjekë është po themi qatë rukë tim, apo jo? Beks, edhe të në thjesht e kom pa që për një me qajo është që une e bëj me shumë qef edhe e kom vendosë mu fokusu 100% që atë. Hapat e parë, kur e more këtë vendim, edhe ndoshta rrethi se si kam prit familjarët? Po tashti të rrethi të familjarët, familja ngush normalve që kanë ditë se kënoj se nën stë për shambull në shpe kom kënu panal, ama rrethi, sidomos që është një asë që jënë konë shumë të informun për këtë pjesë, e kom pas një farmare, mi u kalzu, nuk e di as vetë pse, edhe për një me kure kanë marrë vesh, jo krejt e kanë prit në shta, me, ose e kanë marrë me seriositet, apo den, jo bulizu në thoi zapej aty në shokve, apo den që i kom pas, për shambull, si në hajgarë ose kështu, ama jo, kështu mirë. Në përgjithësi mirë. Po, në përgjithësi mirë. Po, bullizime, po mduket janë hajgarët mbranshme të shoqënisë. Bash, po. Po, dhe për qëta dhe e ceka si loj bulizimi, apo den, po, po. Se jo, kështu, e kam prit. E kam prit mirë në përgjithësi. Po. Kur ishte momenti që të kështu du me vendosë, kështu du me vazhdu? Okej, okay, që kjo akum, nështë ta muna me thonë pjesa ma e fështirë, që po. Apo den, jo me vendosë 100% se du mi hi qësa i puna apo den, edhe para 2 vjetë muna me thonë, tash po thuj se po 2 vjetë, kom rënë kontakt me një studio muzikore edhe thash okej, okay, adin pse mos me provu, se pa ta fillu me postu kovera kështë, po të na thash okej, okay, pse mos me anis me bo një kong temen që muna me shprej talentin ose ata që dhe në kom dash prej thmi. Si ban mend ato momentet e para në këtë rast me koverat, për para se dalim të projekti i parë? Po, po edhe kovera... Edhe dëmë... pse ke zgjedh pikrisht ato kovera? Qa, a kam pas domethënie për ty? Thjesht pëlqen ai zhondër, a çfarë? Jo, thjesht për një mem ka pëlqy për shemb. Zakonisht kom këngu veç anglisht përpara. Edhe kom bëu kovera veç anglisht për shembull Justin Bieber, Trihanës, ty në artistave me famë botërore. Edhe tana, okay, u mësun me kovera atë. E pop R&B-a këtu dikon? Po, pop R&B, që kjo do të thonë kon zhondri jam. Tana masi vendosa me qitë kongën tem, me publiku kongën tem, do të thonë, mora shumë këshilla edhe që mos me kënu apo din anglesh du të më drejtu pak ka gjuha jonë se në funditës je ka prezenton në treg apo din që Trego është qëtar edhe flitet qëtë shtu që e pa ta qitë kongën e parë që e pa të mprit mjaftë mirë u konë diqka shumë emocionu se nuk dishas qysh kanë me reagu apo din qysh kanë me prit po pa të shku mirë kështu si konga e parë, si artistëri që pa ta hi u konë mirë. Ka pas, kam vazhdu këto bullizimet, po themi për shoqënisë, apo a kam vazhdu tjenë, vazhdojnë tjenë, ako ma prezente dhe kalzaranjo? Jo, ja ka njësë mu paku, po se e kam pas seriëzitetin e kështu, se nështë edhe ata për shamu kam ndovë që nuk e kam seriëzisht, apo dhe në veç po hi sa për me provu, amo jo, tash, janë jo më paku. A të regon një, një që të kanë thonë diçka, një diçka që është pak ma e letë për publikon me në dëgju. Ma e letë. A e din shpiz që kënën. Aha, okej, okay, cool. Apo din qësi flipave, qësi senëve. Amo jo, kështu kryesisht mirë është. Mirë. Projekti parë, ka do me thani edhe normalisht gjithmonë në zemë vend veçanë, se përë është i parë, një farë forme... Fakt, si projekt... E qëtë vetën në tregë, pikrisht me ata, kështu po, që... Po, që ajo, amo... E kom pas shumë të shtirë për shembull, nuk e di, a nuk jom koni mësu me një zonin tem për shembull, apo dhe në momentin që, ose që e vendos këtë dikush në rësimeja, apo dhe në kongën, nuk e di, së më isha me pranu diqysh se si isha mësu halja me një zonin tem, apo dhe nuk konë te për eron që ajë sen, dheri e kom hek atë farë treme, apo dhe se nuk... Jeshtë jem mësu me... Po, të na u ambientova, apo dhe në dhe tash nuk e kam as pak problem, veç... Si kongë e parë, o konë e mirë, apo dhe jo më prezentu me një zhandër interesant kështë. Kujt ishte ideja, që ndodhe, kujt, kush është kryet tekstin?
tekstin e kom shkrujt vet, pak më ka ndihmu edhe Ajdjali Erjonit, cilin e përshëndes, se me to kom bashkëpunu mas pari. Amo tekstin kom pas shkru kështu pëthuaj se vetë, veç aty këtu në Ajsan që... A ke pas frik me e lansu një projekt t'il që marë parasysh që industria muzikës është bagje, e vrashtë edhe... Po flasë për konkurencën, thjesht si industri është e vrashtë, a i duhet shumë kohë, shumë mund, ndoshta edhe shumë investime për të futë në tregë, edhe për të pranu një farë forme nga masa. Po, është pak problem se për një me kur i artisti ri dhe me thonë ti veq që të u fut me një trakt që kur kush nuk nje edhe duhet me pru diçka risit, themi, nëse do në me vjedhë dhe mendjen prej tjerve, kështu që të e pas parasysh të qfar tregu i ngarkum është në Kosovë ku ka shumë artista, do me thonë edhe tri që janë të hi dita e ditës, për një me është pak fështirë. Se ka njerës talentum, ka talenta, po në njajtën ko tregu është shumë i stërngarkum, shtu që në nënstop du të me këshirë me pru diçka ma ekstra. Shka kemi duti që i ke siel industrisë të muzikës, fansave, gjitha tyre të tasha mirëzve të muzikës, shka kemi duti që i ke pru diçka ndryshe? Si e cilëson ti, cilën pjesë e cilëson ma të veçantën që i ke siel të kë publiko? Po nuk e di... Po mendoj që për këtë pjesë hala është herët me definu diçka. Po të thotë, akoma edhe për ty është diçka e rritë. Po me thonë edhe unë me një farë formë, jëmë të eksperimentu, apo dhe në kështu që hala nuk isha mujtë me thonë që e kam pa lëndrimi kështu 100%, se për një me veç jëmë të pru sene, apo dhe në treja kështu, jëmë të munu me shfaqë ata që gjithmonë kom desh një avë të regu edhe publikët. Tani të vazhdojnë të merësh me muzikë, të regon pak në këtë fasë si e gjendë, kush kanë qenë persona që të kanë ndimu, që të kanë përkra, edhe qka kanë dollë me komentet, me feedbackun që vjen nga, qëta pak, fillim janë pak, sepse më ndihë fillon dëgjohet, a e shpërndonë të shoku shoqa edhe kështu fillon të ndëgjohet kanga më shumë edhe normalisht që vjen nga dalë, nga dalë e feedbacku vetë. Po, jo, saj përket feedbackut, është të shku te për mirë, dhe me thonjëm të marrë shumë komente pozitive. Normal, ju gjitha, për din se të ke fundit që ja është lojlojshme edhe... Amo, më përgjithsi, është të uprit jarë zakonisht mirë. Kështu që jëmë shumë i lumëtor për një me se që është jënë të uprit sene dhe rejtë qëtash. O persona e se të kanë ndihmu në fillimet e tua, në karjerë? Mesa kam pas rastin të intervjistu edhe këngëtarë tjerë, sidomos në fillimet e tyne, gjithmonë janë ndje një farë mënyre jo shumë të mirë pritur nga pjesa tjetër e estradës, e kjo gjithmonë sëpse i konsiderojnë i farëformi si konkurent, apo thjesht nuk e zgjatin dorën për të ndimu ata... O shumë normal, asë nuk... Ke unë gjitë shkallave, po themi kështë. Po, fiks, më funditës gjithë se cilë kur të jafro është vendi, apo dhe nuk është që nështë e pretë me dur të hapën, amë jo, hala nuk është që kom pas për kraja, apo dhe në kështë prej një artistit, ose apo dhe në ekstra, përveç që kom cek edhe ma heret me producentin me cilin bashkëpunoj, Bucin, cilin e përshëndes, ajdo më thonë, më ka për kraja, më ka motivu, më ka këshilu, më ka drejtu të senet, apo dhe në që jonë ma të leta dhe ma efektive për një artist të rimi bo, se kështë, jo, së është që kom për kraja, apo dhe në... e artistave. Tani që ke fillu me këndu Shqip, vazhdojnë të këndosh edhe anglisht, vazhdojnë të bësh kërera? Po, jo së mëj pa e miksu në pak me... Po, anglisht në ajsem pak në së mëj se, kam kështë... A përdin me qatoja pa ta njës, po përshka këtë tregu që shetë cika ma heret, mu ka desh normal medalje dhe... në gjuën tonë, dë bukur që e kemi. Aha, dë bukur që e kemi, po kështu... Nuk po e lej pa e miksu në natërshëm për shamull dhe vijat ku ti bëjt kongës, nështa që veç që akum njës që ashtu më vinë krejt anglisht, apo den... Të gjanë më shumë anglisht. Po, edhe që ajo është arsia kërësore, po... Edhe inspirimi edhe gjithë shka që vjenë, vjenë pikrish në atë që që adin anglisht të më vinë shumë natërshëm, kështu që ta na e kom problem pak me bu një tekst shqip me që ato vijat që i kumë nëzirë anglisht, apo den... Amo, mirë, nuk është që pekom edhe shumë... Vazhdojnë ti ndëgjosh? Të njëjtit artist, apo ka ndryshuar shia jote ndër vite? Edhe përveç këta që janë botror, i këshim diskutu edhe këta vendora, me qenë se në një funditës janë për një arsye në pozitat ku janë? Muzikë shtu për shambull, sidomos tash që jam fokusu, nuk është që ngoj për shambull beq një zhandra, apo dhe në kom qef sa ma shumë me ndëgju, mu inspiru, me marë ideja, apo dhe në se për shambull një ko kom ndëgju veç pop, kom dëgju veç R&B, po tash për shembull normal, dëgjoj edhe zhandre ose muzika që janë edhe treja kështu për mund që nështëta nuk më kanë tërhek ma para, po tash shumë interesant për shembull se qa kësha mujt me bo diqka, me bo një kombinim apo dhe më për me dalë diqka interesant, po në përgjithsi nuk adin ngoj
Lloj-lloj muzike. Lloj-lloj muzike. Po, ke artist të preferuar? Po, flasim tani për ta vendorët. Vendorë. O, po, valla, ke artista të preferuar. Vendorë, ka shumë artista të mirë vendorë. Unë e që shekom e cekë i kështu e veqa i gjithë, dhe më thonë, Dafina, për mendimin temë është nishë për estraden. Ka shumë. Me ka do doje, përveç Dafinës, se po supozoj që me Dafinën e ke dëshirë të bësh një bashkëpunim, me ka do doje tjetër të bëje një bashkëpunim një të tarë në të afert. Me qenë se je full kësaj punë, tani nuk është largë edhe bashkëpunimi, kështu që do të vijen një ditë. Bashkëpunim... Se pas kemi ndu edhe qa që gjata, apo ndo është atjesht? Se di valla jo, kështu së... Normal, bashkëpunimeve nuk ju thëm jo, ama një emër për momentin... Po dikon me cek, janë 2-3 në shta, se jo edhe me limani në njëmës. Po, e t'jallion kohës, t'jallion kohës, sepse po përsej ka ku edhe dirisa të vjetë të bashkëpunimi. Ishim këthyë me diskutu për rjetet sociale, ku të gjithë, thuaj se po i shfrytëzojnë në mënyrën matë mirë të mundshme për qitur në pa, edhe për tregu vetëm, po edhe për qitur në pa gjitha të që ata di me bo mas mire. Hajde tash tregu në atje pak për rjetin social TikTok, me qenë se aty jo vetëm kangët, po edhe video tjera janë bërë virale. Po, që shetë seke, do me thonë, TikTok është një platformë që në ditën e sotit po shfrytëzohet si një marketing free apo den, edhe për një me nuk i djetë kur postën diçka, tëjtës videoja virale dhe nështë që aty mundet mja njësë gjithë sensë, unë për i vetit tëmë se që aty edhe ka fillu për shemë, nështë kom fillu me fitu audiencen matë madhe prej TikTokit me disa videot mja që kom fillu mi postu, nështë me përshi pak edhe realitetin e jetës tonë që e bojna nështë mbrapa asaj pjesës artistike ose ati perfekcioni që e shfaqim në Instagrama, kështu që edhe TikTok e është të uprit. E kemi edhe një TikTok që do ta ndjekim së bashku e më pas do e kishim komentu, në qëfë se kemi mundësi regjia, ta kemi edhe ndalje. Apo na e spjegon pak, qka po me lëndrim? Thjesht kjo është një realitet, jemi, po besoj që edhe i shumë tjerve, do me thonë, se për një me, ka njëherë me nëzis prejsi me pas një pushim, edhe për me shku mu të shmall, me familjen, me senet, po të e pas parasysh që në shpe, bojnë, do me thonë, një stil komplet tjetër tjeteses, normal që në pëjqituit, jo marrë, apo din që të pune, kom bo dhe kom dasht me shfaqë se qka për shemull bëj nështa mbra pasaj. Kitani, jeton dhe vëpron në Prishtin. Prishtin, po. Po gjithësësi, familjarët tu paska në... Po, e kena firmën tonë. Në firmë në Pej. Edhe, në trego pak për këtë idin mrapa e kësaj, ku gjithë trinë, po thimi, po i ikim, po i lënë, mrapa, ti gjithësësi, qenë ke i hapër për tregu? Po, jo, nuk e kam as pak problem, se në fundit e sune që të punë e kumbo, prej si majnë me ndi qka, se është një biznis i familjes edhe e prezentoj me shumë krenari, apo din nuk kam mas edhe një pik marrë, ose apo din thjeshtë mburna me punën që e kom bose në funditës, kom punu në shpiteme, kom punu në biznisin temi, kom një mu familjes teme, dhe nështë asët falë që ty në punëve që i kom bojë jam edhe këtu ku jam, ose ma ka mundësu me u marrë për shumë në muziken, me investimet. Si është prit kjo video nga ata gjithë persona që të ndjekin, që gjithë mund presin me lansu diska të? Është prit me shumë pozitivitet, më kam përgëzu, do me thonë, për guximin me shfaq një realitet që shumë që shëtheja dhe ma heret i ikin, kështu që është prit jarëzakonisht mirë. Komente? Komente sa dush. Komente sa dush, më interesuaj tani komentet. Përbes qatë shumë ka komente, amo do me thonë 90% janë pozitive. Pozitive, mirë. Po, djali shpis. Ta pas kam nusinin, a? Po. Ta është djali në gjetën, veç edhe nusën. Ishala se shënona em këtë video. Po. Apo dhe në qësi komenteve. Bukur, nuk është kja video e vetme në YouTube, në TikTok në këtë rast. Jo, në TikTok. Në këpak për video tjera, qka po stonë më shumë, qka po kërkohet, qka po... Beqihet ndoshta pe audiencës të ndë? Për një me, unë po menoj që kote fundit njerës t'jon gop me atë
perfekcionizmin që e shfaqim apo den non-stop në rrjetet sociale, edhe dojnë sa ma shumë... Pikirizmin ma shumë kisha thonë. Ose dhe ato, apo den dojnë sa ma shumë që një postim mu lidh, apo den me gjithë vetën gjithë se cili për shambull, sa që... Sikur të kjo e fundit, për shambull, që është prit. Që mundona me shfaqë sa ma shumë jetën tema, apo den normale, kështu që e bëjtë përdeqme. Realitetin. Realitetin, me një fjallë. Në fund ditës. E përmendë pak më herët që nuk e ke problem të ashfaqesh në pjesë tjetër të themi që është mrapa dhe që s'ka të bëj as pak me muzikën. Tani, kjo është biznis familjar, duhet ta vazhdoj dikush. Ti e mendojnë që do të vazhdojsh të dyat edhe muzikën një të në ku, me sa kam kuptu, me sa kam informacion, ti e edhe student. Po. Tani, që drejtimi e unë edhe pse e këmë bo punën, gjithmonë e këmë ditë që ka duha, dhe më prej vogël, edhe sështë që, së po ditë që me të... Ka fjajtë në zemër, a? Po, ama e këmë bo gjithë, së këmë biznis familjar, po të njëjtë në kodë gjithmonë, babi ma ka thonë, ti si mësë me koni këtu, apo dhe nëse gjithmonë unë e të knu, të këcy, apo dhe në të i kry punë, edhe e këmë ditë që së jam për... për atë punë, që që përshëta më kanë kuptu dhe familja dhe më kanë lonë mi një ondra. Qka ke vendos me studiu? Qka e të studiu? Muzikologi. Muzikologi. Fakultetin e arteve. Shtu që interesante, paske ndjekur edhe në një farforme tani edhe me shkollë. Po. Me ndjekë ondrën, që në një tarë me ta efort të kesh të mamë informacionin duhur për të lansu projekte. Projekte. Ashtu si... Si që duhet. Si duhet, po edhe si sta doj zamra. Ndo një kohë nga ty në lopëve dhe gjitha asa jetës për themit firmës, e ke mendu në jenë me akushtu kështu të mamë? Se pas ku mendu në jenë, po si dhjetë, nështë ta del në isan interesant, se di, se pas në mendu kështë. Shumë mirë, si do të zhvillosht të ardhmen, si e ke mendu që do të zhvillohet ardhme e otenë muzikë, Lëndrim? Ku e shë vetën mas pak kohër, mas disa viteve për themin? Po të e pas parasysh që për shambull, nuk jam të unë alë, jam të mundu me konë sa ma shumë aktiv. Normal që mas pak viteve e shovetën të performune për koncertën e për... Jo veç koncertët për shamën e për diskoteka, po pse jo dhe në për festivalet të mdoja, se që ajo konë ndër gjithmonë. Kështë që besoj që nëse nuk nalësh, nëse punën, nuk mdo këtë kur gjoj pa mundur. Thjesht dhynë me... me gjithë qëlimin, do me thonë ata që ka të jetë dënë, ajo që të ka flajtë në zemër gjithmonë, me njekë që atë sen, njëna që shkrimi më rio se procesi sa zgatë, ajo është qështje kohë që s'munët me ditë kur kush, po thjeshtë ja vlenë adin mos mi ikë qasaj, kështë që atë sen ku mundu me bo gjithë. Ka ndaj koncert, ndoj event, ndoj event interesant që ti do doje të performoje kështu që e ke në mendje që sa, që e ndronë? Po, për shamull... në Sunny Hill Festival që mbahet, kësha pas që e me performu. Êshtë një për festivaleve që kërkohet edhe plus organizohet nga... Dhe pas parasysh organizohet edhe prej artistës tem të referu me Dua Lipa, s'kështu që... Po. Mirëshëm, na jemi 3 minutat e fundit të emisionit gjithësise... të emisionit të bisedës në këtë rast, po gjithësësi dë doja një mesaj nga ona jote edhe më bëjnë përshtype shumë që më fillim të nuk është se jë mdi shumë rehat ose thjesht ke pas një farë treme, një farë mare për me dalë me publik edhe me e tregu ato se qëfar ti dëshërën, qëfar ty të pëlqen. Tani, si u kështë drejtu trinve dhe trejave, u përmend tani edhe ajo pjesa që po i ke në realitetit një performant mundohen me dalë nga vetja dhe me tregu komplet diçka që në realitet nuk janë. Po, shumë e thjesht, thjesht adin më bu original. Qaj ose qaj atë që je, shfa që do me thonë komplet qatë talent që e ki, pa barjera, se më funditës njerës qatë sen e dojnë, apo den. Unë po menoj qështë e cekat ma herët jo në gopë me fejkirizmin që the, kështë që thjesht bënë original, bënë vetvetja, që kjo, kur gjithë. Adin, mos ju tëtë para gjykimeve, se edhe nëse perfekt kime konë, prapë s'ki me konë shijen e dikujna, apo edhe në kamet, dikush ka me konë që... Jo, së pëm pëlqenë nëse, apo edhe në kështë që thjesht, mjaftën se qatë sen që jetë ti të e bo, me deshtë... Një mas, mjaftën një mas me e pëlqy... Edhe me gjithë vetën, të qajo që ti e bënë, për pjesën tjetër, thjesht... Edhe ajo dëbynë me një farforme. Ose, për shemull, mund është gjithmonë mikëshyrsenet me pozitivitet. Mere për, do me thonë, si motiv. Për të vazhdu për para. Për të vazhdu për para, për mos më ndalë. Ishte shumë knaci, Lëndrim, që të ata në studio. Ishte knaci. Edhe po shpresoj që të ndëgjojmë vetëm projektet mira nga ona jote, edhe të kemi në studio hera për tjera, për jo, kur dhe që projektet tjera të jenë ta. Faleminderit shumë, edhe unë falenderoj edhe një herë për ftesën, edhe për mua ke knaci, u ndiva shumë rahat, kështu që pse jo.
Ishte Ignaci, falënderoj shumë. Falënderoj. Shkuzoj, tani është koha sa ndjekim një